Më mëngjesi të ndërruar të rishikues, si ku takuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do të jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot shënon 21 tetor dhe kemi përgatitur për ju disa informacione me ngjarjet më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftoj që t'i ndiqni. Ngjarje 1520. Ferdinand Magellan zbulon kanalin tani të njohur si kanali i Magellanit. 1824. Josef Aspetin i jep patentën Cimentos Portland. 1941. Kragujevac, serbi vritet nga gjermanët nazist 7000 civil. 1945. Për herë të parë lejohet të votojnë në Francë edhe gratë. 1945, oficeri ushtarak Argentinas Juan Perón martohet me aktoren Evita. 1973, rëmbyësit i prejnë veshin John Paul Getty dhe e dërguan me post në një gazet në Rom, veshi arriti më 8 nëntor. Lindje 1772, lindi Samuel Taylor Coleridge, letrar anglez. 1790, lindi Alphonse de Lamartine, shkrimtar, prozator dhe politikan francez. 1832, lindi Gustave Langenstein, botues gjerman. 1833, lindi Alfred Nobel, shkencëtar suedez. 1846, lindi Edmond de Amicis, shkrimtar dhe pedagog italian. 1917, lindi Dizzy Gillespie, muzikant amerikan. Vdekje 19. Vdiq Virgjili, shkrimtar i shquar i antikitetit romak. 1805. Vdiq Horatio Nelson, detar dhe admiral britanik. 1984. Vdiq François Truffaut, regjisor dhe aktor francez. 1986. Vdiq Lionel Murphy, politikan austriak. Festa dhe përvjetore. 1986, pavarësia e ishujve Marshall. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Alfred Nobel, i cili ka lënë trashëgim pasurinë e tij për të vendosur çmimin Nobel. Ai ishte një inxhinier suedez. Për më tepër ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Alfred Nobel, i lindur në Stockholm më 21 tetor 1833, ai shkroi me familjen e tij në Sankt Petersburg. Në 1842, Alfredi studioi kimi me profesor Nikolaj Zinin Nikolajevic. Alfredi, kur ishte 18 vjeç, ai shkoi në Shtetet e Bashkuara për të studiuar kimi për 4 vjet dhe ka punuar për një periudhë të shkurtër në Johns Ericsson. Në vitin 1859, fabrika u la në kujdesin e birit të dytë, Ludwig Nobel, i cili në mas të madhe të përmirësuar të biznesit. Alfredi, duke u kthyer në Suedi me babain e tij pas falimentimit të biznesit të familjes së tyre, iu përkushtua studimit të eksploziveve dhe veçanërisht për prodhimin dhe përdorimin e sigurt të nitroglicerinës nga Asanko Sobero, një nga studentët e tij të tjerë nën Theofil Julius Peluze në Universitetin e Torinos. Një shpërthim i madh ka ndodhur më 3 shtator 1864 në fabrikën e tyre në Helenborg në Stockholm, duke vrarë 5 persona, në mesin e tyre të vëllain Alfred Emil. Themelet e çmimit Nobel u vendosën në vitin 1895, kur Alfred Nobel ka shkruar vullnetin e tij të fundit, duke lënë shumë nga pasuria e tij për krijimin e tij, që nga viti 1901, çmimin e kanë nderuar burra dhe gra për arritje të rëndësishme në fizik, kimi, mjekësi, letërsi, për të punuar në paqe dhe tani ekonomi. Megjithse Nobel ka mbetur pamartuar, biografet e tij vinë re se ai kishte të paktën 3,
Dashuria e parë Nobeli ishte në Rusi me një vajzë me emrin Aleksandra, i cili hodhi poshtë propozimin e tij. Në 1876 u bë sekretare Bertha Kingsley Alfred Nobel, por vetëm pas një qëndrimi të shkurtur lën atë të martohej flaka e saj të vjetër. Megjithëse kontaktet e saj personale me Alfred Nobel kanë qenë shkurtër, ajo i përgjigje me të deri në vdekjen e tij në 1896 dhe besohet se ajo ishte një ndikim të madh në vendimin e tij për të përfshirë një çmim paqe midis atyre çmimeve të parashikuara në vullnetin e tij. Bertha von Sunter 1905 u dha çmimin Nobel për paqe për aktivitetet e saj të sinqerta paqeje. Dashuri e tretë dhe të gjatë, Nobeli ishte me një vajzë të quajtur Sofie Lule Hess nga Vienna. Kjo ndërlidhje zgjati për 18 vjet dhe në shumë letra të shkëmbyera, Nobel për dashurinë e tij drejtuar si patronë Sofie Nobel. Pas vdekjes së tij, sipas biografëve të tij, Elvanov dhe Miel dhe Frant, letra Nobel ishin mbyllur brenda Institutit Nobel në Stockholm dhe u bë mirëmbajtur sekret të kohës. Ata u liruan vetëm në vitin 1955 për t'u përfshirë me të dhëna biografike e Nobel. Srikantha ka sugjeruar në një tipar personal të Nobelit që e ndihmoi atë që të theksoj krimtarinë e tij, përfshirë talentin e tij për qasje informative, nëpërmjet shumë aftësive të tij gjuhësore. Pavarësisht nga mungesa arsimimit formal të mesëm dhe nivel të lartë, Nobel ka fituar aftësi në gjuhën suedisht, frëngjisht, rusisht, anglisht, gjermanisht dhe italisht. Ai gjithashtu zhvilloi aftësitë letrare të shkruari poezi në anglisht. Nemesis e tij, një tragjedi prozë në katër akte në lidhje me Beatrice Cenci, frymëzuar pjesërisht nga Cenci Percy Bysshe Shelley, ishte shtypur ndërsa ishte duke vdekur. Aksioneve të tij me përjashtim të tri kopjeve u shkatëruan menjëherë pas vdekjes së tij, duke u konsideruar si skandaloze dhe blasfemues. Edicioni i parë mbijetuar dygjush suedisht Esperanto u botua në Suedi në vitin 2003. Është përkthyer në slovenisht nëpërmjet versionit Esperanto. Nobeli u zgjodh antar i Akademisë Mbretërore Suedeze të Shkencave në 1884, i njëjti institucion që më vonë do zgjidhin laurantes për dy çmime Nobel, dhe ai mori një doktorat nderi nga Universiteti në Uppsala 1893. Alfred Nobel është varrosur në Begravningsplatsen Norra në Stockholm. Tani do të kalojmë në rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim për futbollin. A e dini se ku zbulua për herë të parë loja e futbollit? Futbolli referohet një numër sportesh që përfshin në shkallë të ndryshme gjuajtjen e topit me këmbë për të shënuar një gol. Më i famshmi nga këto sporte është futbolli asocuar ose thjesht futbolli siç njihet gjerësisht. Fjala futbolli referohet llojeve të ndryshme të lërave me top që kanë rregulla të ndryshme, ku përfshihen futbolli amerikan, rregullat australiane të futbollit, futbolli kanadez, rugby dhe lëra të tjera të lidhura. Format të ndryshme të futbollit mund të identifikohen në histori shpesh si lojra maraton. Rregullat bashkë kohërat të futbollit mund të datojnë nga kodifikimi i lojrave në shkollat publike angleze në shekullin e 18 deri në shekullin e 19. Ndikimi dhe fuqia e perandorisë britanike bëri mundur që këto rregulla të shpërndahen në zonat ku britanikët kishin influencë dhe jashtë kontrollit të drejtpërdrejtë. Në vitin 1888, liga e futbollit u themelua në Angli, duke u bërë kompeticioni i parë nga shumë kompeticione të futbollit profesional. Gjatë shekullit të 20, llojet e ndryshme të futbollit u zhvilluan, duke krijuar shumë skuadra të ndryshme të futbollit në botë. Ka shpjegime të shumëllojshme për origjinën e fjalës futboll. A mendohet gjerësisht se fjala futbolli referohet veprimit të gjuajtjes së topit me këmbë? Ekziston edhe një shpjegim alternativ sipas së cilit futbolli referohet fillimisht varietetit të lërave në Europën mesjetare, të cilat luheshin me këmbë. Grekët e lashtë dhe romakët njiheshin për lërat e shumta me top, disa prej cilave përfshinin dhe përdorimin e këmbëve. Lëra romake Harpsun besohet se ka përshtatur shumë nga një lojë e vjetër greke e quajtur Sikos, që përmendet në një dram të vitit 388 deri në vitin 311 para Krishtit. Këto lëra duket se kanë të përbashkëta me futbollin në rugby. Ciceroni romak përshkruan rastin e një burri që u vrat teksa ruaj tek berberi për shkak të një topi që u qëllua brenda berberhanes. Lërat romake e përdorin ndërkohë topin e mbushur me ajër. Loja e psikos e grekëve të lashtë është njohur nga FIFA si një formë e hershme e futbollit. Sipas të njëjtit burim, Cucu është forma më e hershme e futbollit që është vërtetuar dhe shkencë
shkencërisht, që shfaqet në formën e një manuali për ushtrime ushtarake në shekujt e 3 dhe të 2 para Krishtit. Provat e dokumentuara të futbollit mund të gjenden edhe në manualin ushtarak kinez të Zhang Guoze, hartojnë në shekujt e 3 dhe shekullin e parë para erës së re. Aty përshkruhet një praktikë e njohur si çuxhu, një fjalë për fjalë përkthehet që lë topin. Loja rezultonte në qëllime në një top i lëkurë në një vrim të vogël, të një copë mundafshi që mbahej qëndrueshme me shkopim bambuje dhe varej 9 metra mbi tokë. Gjatë dinastisë Han, lërat çuku u standardizuan dhe u vendosën rregulla. Variacionet ndryshme të kësaj loje u përhapën në Japoni dhe Kore, të njohur respektivisht si kremare dhe çuguk. Ka një numër të madh referencash tradicionale të lashta dhe prehistorike të lojrave me top, të luajtura nga njerëzit e lashtë në vende të ndryshme të botës. Për shembull, në vitin 1586, burrat e një anije të komanduar nga eksploruesi anglez i njohur si John Davis shkuan në Breg për të luajtur një formë të futbollit me eskimezët në Groenland. Çdo ndeshje fillonte me dy skuadra përballë njëra tjetrës në vija paralele përpara se të përpiqeshin të shkelmonin topin në vijën e kundërshtarit dhe më pas të shënonin gol. Një lojë, dy emra, pse amerikanët e quajnë ndryshe futbollin. Historianët amerikanë u hyn studimeve për të zbuluar se pse amerikanët thrasin ndryshe futbollin. Fjala soccer është në fakt një term britanik që vjen nga loja Association Football, i cili në vetvete është futbolli që luhet edhe sot. Përdorimi i fjalës soccer daton 200 vite më parë. Sipas fjalorit të Oxfordit, përdorimi i fjalës futboll në anglisht ishte në vitin 1486. E gjithë historia fillon në vitin 1863 në Angli, kur futbolli rugby dhe futbolli aktual i quajtur futbolli asociuar u nda në rrugë të ndryshme dhe u krijua Football Association në Angli, i pari trup drejtues i futbollit. Studuesit kanë zbuluar ndryshe nga sa besohej se fjala soccer ka origjinën në Britani në fund të shekullit të 19. Studimi zbuloi se britanikët ndaluan të përdorin fjalën soccer vetëm 30 vite më parë. Amerikanët shpikën variantin e tyre të lojës, të cilën e quajtën thjesht football, në fillim të viteve 1900. Kjo është arsyeja pse futbolli që njihet nga e gjithë bota u quajt soccer në Amerikë, sepse ata e kishin modifikuar tashmë versionin e futbollit evropian dhe e kishin vënë football, ndërsa versionin origjinal e quajnë soccer. Tani juftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e shtunë. Territori shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm, me dia dhe vranësira kalimtare që do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 28 gradë Celsius. Ero do të frymë me një shpejtësim mesatare 1-10 metër për sekondë në drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 17 deri në 28 gradë Celsius. Kukës, 14 deri në 22 gradë. Peshkopi, 19 deri në 25 gradë. Tiranë, 20 deri në 28 gradë Celsius. Durrës, 21 deri në 27 gradë. Kavaj, 22 deri në 27 gradë. Elbasan, 19 deri në 27 gradë. Berat, 19 deri në 25 gradë. Korçë, 12 deri në 18 gradë. Vlorë, 21 deri në 28 gradë Celsius. Gjirokastër, 16 deri në 23 gradë. Sarand, 18 deri në 25 gradë Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e shtunë. Territori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me diell dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë territorin, të shoqëruara me rreshtje shiu kryesisht në pjesën qendrore të territorit. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 26 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 15 deri në 22 gradë Celsius. Podujev, 14 deri në 23 gradë.
Skënderaj, 11-24 grad. Pej, 14-21 grad. Prishtin, 16-24 grad Celsius. Gjakov, 13-26 grad. Malishev, 14-24 grad. Gjilan, 13-23 grad Celsius. Ferizaj, 13-24 grad. Kaçanik, 13-21 grad. Prizren, 15-26 grad Celsius. Të nderuar të rishikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashkë do të takohemi sërish nesër për në të njëjtën orë. Ndërkohë ju ftoj të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion, si dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si dhe në websajtin ton drita.tv.